Bashkimi Demokratik për Integrim mbrëm në Saraj vazhdoi fushatën e vet duke ju bërë thirrje qytetarëve shqiptar që të mos votojnë në zgjedhjet presidenciale. Lideri Ali Ahmeti para pjesëmarrësve shpjegoi idenë e BDI-s për kandidat konsensual për president të shtetit, kurse ironizonte edhe me vendimin e PDSH-s për të marrë pjesë në garën presidenciale me kandidatin e vet. Me kandidaturën Ilas Alimit lëndohet pak ideja e Bashkimit Demokratik për Integrim. Po është një lëndim, një qufull e vogël, një ashkël e vogël në një trup të shëndetshëm, që nuk ja merë as imunitetin, as forcën Bashkimit Demokratik për Integrim, për të promovu ide e cila pa e përsëris edhe njëherë, forcon besimin tek qytetarët e Republikës Maqedonisë. BDI sonte takimin e radhës e mba në Dibër.